futbolisti Robert Perić Komšić ka ndërprer karrierën për t'i dhuruar 70% të mëlçisë nënës së tij, e cila prej vitesh vuante nga një sëmundje e rëndë. Gjithçka shkoi shumë mirë, si operacioni ashtu edhe rikuperimi. Fal Zotit, të dy jemi mirë tani dhe mamaja ime më në fund ka një jetë të re pas 13 vitesh mundime, u shpreh ai. Matej, futbolisti i cili luan për Kibalia në kampionatin kroat, shton: "Kisha një pasqyrë të qartë rrezikut, por në atë moment asçi e mendoja karrierën time futbolistike. Kisha një mision të qartë, ta bëja mamin të ndiej mirë. Gjithçka tjetër ishte dytësore." Sipas mjekëve, Komšić i duhen disa muaj rikuperim dhe më pas mund të rikthehet sërish në fushën e blerë.